Megjithatë, nëse referohemi pak ndarjes së çmimeve, u pa një lloj zhgënjimi tek Albina kur mori çmimin e dytë, duke mos e menduar se çfarë priste. Në këtë rrethana, sepse ti nuk e di se më është se unë e thash ose ashtu e ndjeva unë me thon pak më fani qysh se me vërtet jam shumë me çmimin e dytë. E qartë, e dim historinë. Po, me emocione pak atë. Po, jo, unë do të dal në tjetër vend. Nëse ti do ta dije që do merresh çmimin e publikut ose nëse do kishe mundësi ta ndërroje për të kuptuar se kush është i rëndësishëm për ty, domethënë të fitosh çmimin e parë festivalit nga juria profesioniste apo të përfaqësosh Shqipërinë në Eurovision, nëse do të japim vlerë secilës. Tani që të them të drejtën, të dyja nuk i pranojmë. Jo, veç pak që ta them realitetin, se ashtu siç kam thonë para se të aplikojmë, në çdo intervistë kemi thonë që ne kemi një kong të mirë, që besojmë shumë në këtë kong që do të fitojmë. Dhe kemi ardhë me atë bindje edhe pse emocionet shpesh herë qesin. Nuk i kontrolon. Nuk i kontrolon. Kam prit çmim nga juria, por e kam prit edhe më shumë çmimin e publikut. Duke e parë statistika, kam qenë e bindur brenda vetes, thjesht ndjenja shumë të përzime, emocione veçaj që i përjetën këto edhe me i përshkru. Kështu që çmimi i dytë nga juria, për neve është çmim fitus, për deri sa dhe nga juria vlerësohemi me çmimin e dytë, atëherë arsyetan, po, edhe çmimin e publikut, sepse çmimi i dytë, çmimi i parë, çmimi i publikut janë pothuajse njëjtë.